Sot kemi ditëlindjen e vllait. Dhe qa si ka bërë plaka për e dhe, kurse ma zorriqe. O ma! Ma! O ma! S'përgjigjesh ti me? Ma! E ujë s'të preftë edhe ujë s'të le të pish. He, mo. Majmun, qa do? Po ku e dija që po pije ujë ti? O ma, o ma, si s'do ti me? Po s'dija që po pije ujë. O ma, ma, po ujë me, po pi. Hapi syt, o ma, o ma, o ma, o ma. Qa po ame? Po mora me një kodhere buke. Po ti je me dietë. Se sharrova, Shiko po se t'ka- diqja. Shiko se të kapa mat. E, se po kam frikë, nëse më kap ti. Shiko si e kapa matën këta. Mbajnë dietë, bëjnë kështu kur jam në Tiranë. Kam rënë kaq kile. Ti me kam rënë. Po që kere unë të kapa duke ngrënë, tu nuk do të hash, moj. Po qa të bëjnë, do dese? S'duhet të hash, E moj. rënë qikë, moj. Qa e ngrë, moj? Mora me një qikë shuja vezë, zjerë. A, mirë vezë ka gjë. Që po bëjmë? Që, për që ke zirë vezë? Që ne ke zirë vezë të një ti? Po zjera me për çunin, për nusen, për tyja. Qa ke bërë? Qa është ata vatë? Ke qenenja po i zjera me se ka çuni ditë lindjen, moj. Shiko ti qa i kam bërë djalë, ke qenenja do hash dhe ti, ke qenenja. Po qa është ajo i mish aty? Mish viçi me mish viçi me makarona, gjysmë të tavë, se njeri ha makarona, njeri do oriz. Edhe unë bera gjysmë me oriz, tavën gjysmë me makarona. Ka ditë lindjen çuni. Ka çuni ditë lindje, nuk zonë ti me. Po unë. Që më shikon loç kësyri. Jo, po më vjen inat se kur kam unë ditë lindje më janë zorë. Po zorë më kisha mune, ha? Pra te kisha mish viçi, që të bej unë? S'kisha ma lek. E, a, pra Vajta të mblodha lek, lule, jo. andej shita bleva. Prap të le këto burri dheut, ko Po, pa me- lidhje, po thoje E më lirë zorët. Moj, thoje duam shumë çunin. Janë më lirë zorët, s'kisha Po aq e merje atëherë. zorë. Edhe këti, pse unë zorë dhe ai taj mish? Po me me dhe ai zorë e ngri me ty dhe ti të hash mish me te, unë asaj kokë dhe Jo, shumë. se më vjen inat se vetëm Po ata ca çfarë? ata do Që më shoh shumë. kam bërë patate të skuqra, Ata do i kam më bërë me shumë ti. rigon, Normal. atë e dua. Normale. Po ty, ku të gjeta unë rrugë? Po e ëmbëlsirën, qa ëmbëlsirë i bëre se më the mua që të kam bërë O po i morëm tort me çaj ëmbëlsire, nuk shkon ëmbëlsira. I morëm një tort të hanim të tërë, moj. Ah, Klodi ëmbëlsirë, Klodi ti bëj shtëpi, është më e mirë e shtëpisë. Pse bëre edhe atit? Po s'ka gjë me lata. Po Nuk ka qirinji gjë. more. He? Qirinji more. I mora. Edhe qirin. Ja. Unë E çalli keti. unë qirin Po ti jemi e madhe me sa datin ti e ke festuar para atij ti me budallashke drejtit. Unë qirin të Enverit, vari dhe. E me s'ka gjë. Ti vari lesht. Moj, nuk ka gjë. Asnjë gjë nuk ka. Se na çave kokën. Njësoj u kam, njësoj u dua. Më ndodhën zor të bera zor. Më ndodhi mish viçi, bera mish viçi çunit. Po, E po unë ç'a të bëj? po thoja do E me. Po mirë ja të ndodhen atoja, po tortën. Po e blemne, me që se kishte rrugën babi andej tash me një tort Po, çunit. u, po kur. Po s'kishte rrugë aty ku pati ti datë lindjen andej. e. Ne të vem kastele të bredhim për torta. Po e presim e kësherne të bredhim andej. me. Po ja, po Jam me të bera Do në me tani. thënë, edhe Po mish unë ta pas- bera. edhe mish pas ka qëlluar. Do me thënë çuni edhe gjysmën e tavës pilaf, gjysmën e tavës makarona. Pe me ja makarona ti ha pilafin dhe për ty u Po si vuajta. pas kanë qëlluar dyja njësoj edhe torta, me, se më habisni Po unë. me qëlloi që vajti, e qa të bëni Me qa e keni marrë tortën? Me çokoladë. Qa të çokoladë me? Di unë ishte e zeza, di unë kështë qalloj ishte me bien enes. Unë nuk e provova. Qa të çokoladë quhet me? Çokolata budaj, qa thoj, budaj. Nuk e di më i bi qa i thon, qa i than mbrema ta. Thash unë morën tortë, po di unë qa janë budaj, i tha në ata, po di unë, nuk e kuptoj. Dubai, moj. Qysh maj, u, Dubai. e thash të prapë, ti më i bi, Dubai, e, çokoladë Dubai, i tha. Tha, do në qik ti plake, unë nuk dua re biri, o thash unë, se mua më vejnë dem, ato, po për ju e bleva. Ke qenenja, thash unë dhe 100. E, të gëzosh dhe ti hengre, ti nuk u lëpive ti me, që më thoj ati ti bleve. Pse vetëm një ati ti bleva, unë e hengrëm të tërë. Mirë unë, hajse se hanja, se se s'më ven mirë. Po ti, e lëpive pjatë, vëtë, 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 si u kështë qenë lidhur. Po mirë, më tani do ha, se thot vllai, E, kam ditë lindje. e po mirë, unë se bera vetë për vllanë. E bera të hamë të tërë të knaqemi. O të mortë si e pi ujë, si, si çaj. Po çaj? Çaj është ai të djeg. Çaj më po vinte për ujë. O të mu, fryq që ta plek 100 vjeç. Merre gotën pije, kryq, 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 kryq. Bjerët. Pse me 100 vjeç e jeti? S'ta theva të reçkën, po pi mirë. Shiko, A the si e dhi, A a pi. the krësh krësh me. Po jo kryq, Po, pi pije e ti, kështu ra. pije ti. Ja, Ha, ja. tu pse bërë një kërdyq? E po qëlloi bosh, po t'ja me radhë, kryq, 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 më nxesh mua, më ti drejt të rutë me. Majmuni drejti. Jem dy çuni çuni. Çuni. Jo, të gjitha të rruga, mos na ke çarko. Vjen çuni. Bera specka të skuqra unë, pjatë parë, e kini pjatë e parë, ja pjatë e parë. Makaronat ose pilafi, kush do me dëshirë, kush i do të dyja, kush i do një. Edhe ta shtrojmë, he! O burra, lëviz, E, me unë kam punë telefon. Shumë, Kam si- punë telefon. Ta Më ngri mua zërin. Po mi kur ulesh. Moj më ngri mua zërin se kam punë të... E mua xhibra shuti. Mo gjuaj, moj. Ti moj, kur të bie, kur vjen pjata përpara pse e le telefonin? Ha telefonin. Po jo se më vjen për të ngrënë më sa e telefoni. Jo, po ha atë, dhe ti kam punë me të shtrojmë pjatën. Hajde. Majmuni do të na ke çar kokën. Ka Do dhe çuni, do prindi. çuni. Edhe ati e Pa pjatën ta e do më rëpin. shumë, ti kur e shuni telefon si të gjati, vetëm une. Po me e ty nuk të themu me. Kur e shuni duke ndaj një ro për 7 palë qefe si të gjë, vetëm mua. Pse rri? Po pse atë ti themu? Kur e shuni jo për shefa I themu, jemi këtej Ke që jemi në telefon. qenenja, e fërkon andi, e fërkon këti. Po tyja. Qenenja. S'të fërkonjë. Kurse mua, here qadi. Shejtan, rri femra shtrirë. Nuk rri. Nuk Duhet rri të femra rrish. shtrirë. Femra duhet të jetë birinxhi. Në kem të rri. Po me po në kem e ka pjell, kush e ka pjell femra? Njeriu e ka pjell, dhe mua më nenja më ka pjell. Po pse të rri në kem? Në kem u rri juve. Pe zoti ma, femra, femra kështu, femra ashtu. Në kem u rri juve me Femra e ka babin. Qiri, bërë. qiri, qiri. Po, me po, do rri qiri unë. Rri ti, po s'dua të rri unë. Pse? Pse të rri unë tjerëve qiri? Pse tjerët më rrinë qiri mua? Është respekt. Po, respekt, po tjerët Femra kanë pra të punë është kurdisur. Moj të tjerët Moj ke kanë parti në një burrë të vi vërdall kur vete të shtëpia tjetrit që vete qeras, burrit qeras, boti. Po edhe burri atje. Qysh ati? Ai do bëj muhabet me shok, me shokun aty Po, me pse shoqen. kështu jo? Kurse gruaja do servilin, do Po. bjej në kafen, qysh e pi, do laj O, një po atje filxhan. që edhe burri dhe gruaja të dy. Se qa është, se ti e ke marrë burrin apo burrit mori ty? Pse qa e musklave atit? Jo, Të vemi ati të kafja, ta vim gjithë, sa s'njeri më qa me, pse, se të prishen thonjt ati e të Po, lash filxhan. Prishen. Qysh me, Po. s'di ke hiq ti me. Po, se do- Po pse, na jam janë prishur thonjt Do ma? martojmë nesër pas Na jam janë prishur thonjt ma? Moj do martojmë nesër pas He. Atje e ti them burrit unë, po s'më ndihmove te kafja ose te restoranti atje. Po, po, si me të prisni me kësher ato lekë, do të vini të prishni lekë.